Elhamdulillah, ussalatu, ussalamu ala rasulillah. Falenderimet i përkasën vetëm Allah të madhuruar, pashë Allah dhe bekimet e ti që është për profetin tonë Muhammed në lejtë salam. El Al Idde El Idde është koha që për të gruaja pa u martuar pasi i ka vdhej për buri, ose është ndarë divorcuar për ti. Nuk lejo që e të martohet para së të përfundoj afatë i pritisë. Kopritja është detyrë për gruan e divorcuar. Argument për këtë është fjala e Allahut të Lartësuar, dhe gratë e divorcuara presin 3 muaj pa umartuar Është detyrë gjithashtu pritja për atë që i ka vdekur burri. Argument për këtë është fjala e Allahut të Lartësuar, kur ata që vdesin lën pas bashkëshorte, ato duhet të presin pa umartuar 4 muaj e 10 ditë është dëtyr për atë grua që i ka vdekur buri ose është divorcuar, ta prej si a e kohës në shtëpin e burit të saj dhe i lejo të dalë vetëm në rast në voje. Kohë pritja e gruas që i ka ndëruar jetë buri është 4 muaj e 10 ditë, dhe nëse është të zënë, kohë pritja e saj është aji sa të lindë foshnjë. Nëse nuk është të zënë, atëherë, kohë pritja e saj është 4 muaj e 10 ditë kohëpritja e grua së divorcuar nëse ka perioda është 3 perioda ose 3 pastrime dhe nëse nuk ka perioda përkohësisht, ajo pret gjithashtu kohën e 3 periodave nëse nuk ka perioda kohëpritja e saj është 3 muaj dhe nëse është ta zën kohëpritja e saj është derisa të